Sorry, e tham fillim, në Amerikë thojnë gjithmonë statistikat janë si robat e lëngës, si bikini thojnë, they reveal everything but they show nothing. Në aspektin që mund është me... Tregojnë gjithçka, po nuk zbulojnë asgjë. Po nuk zbulojnë asgjë. Aspektin që në Amerikë është një obsesionim me statistikë, e cila unë mendoj që është tepër interesant për shkak se pak a shumë edhe ekipet e trenerëve që janë pastaj merren me ato statistika për ditë se për të bërë formacionet e dyta, për të caktuar, ju e dini që përveç që bëzom Dallas, përveç Lukës edhe Kairis, shumica lojtarëve i kanë të caktuar se sa shute i bojnë në lojë. Pra, ne, që apë dihën, Hardaway i ka 5 shute për i treshet, edhe qatë që ka si kuot, dhe më thonë që edhe e caktojnë, ju e dini në baseball ka qenë edhe më me rëndësi, e filmi Moneyball që ka qenë, për shkak se në baseball ka edhe më shumë statistika. Po, realisht, to janë tepër të rëndësishme, si vjetë në Amerikë ka ndodhë edhe një ndryshim tepër i madhë, bastoret të cilat janë tashmë gati se prezente gjithandej, prej FanDuel, diri sa dhe ESPN e ka bastore në vetë, pastaj kur vëhem bast, të dhe nuk është veç basti kush po fitonë, po so pikë, so kërcime, so asiste, so bloke, dhe ka pasat shumë akuza për stat padding që i thojnë për me kur një lojtarë si vynë kur gjohë, po shkonë veç për me rritë statistikën që ka pas ndodhë para 2-3 jetë veç që e gjunë vetë në kosht vetën e kopë për me bo një rebound. Me gjitha të në mendoj që janë tepër të rëndësishme për trenerët, janë tepër të rëndësishme edhe për neve si fansat të basketbolit, me pasë si ka performu një lojtarë që se shikojmë lojën e mbrëmshit 2-17 pej treshëve Dallasi, du me thonë, përveç Lukës që të regonë shumë, du me thonë, që se dënë me analizu një lojë, atë analistë lojës e bëmë përmes statistikave. Naturisht e shefë dhe thush, unë e jëmë fanë se kënë të e mujtë, e s'kënë të e mujtë, por realisht në statistika shijet pastaj gjithë shka. Kërcimet në sulm, sa ka pas kërcimet ma shumë, kej këto analiza mune me u bodhë, unë e përgëzoj, sepse kjo është një punë e pa falenderushme. Në Amerikë ka, përveç njerëzë ka dhe hardware të cilat vendosën dhe qoftë lojtarët i kanë qoftë që e masin me saksit madhe, në Kosovë duhet të bëtë, po ma mërmenja krejt vetë kështu që unë i përgëzoj te për shumë, sepse është punë pa falenderushme kjo që duhet... Ja ndroj me emnin prej Miraklive të basketit, Mirakli statistika. Miraklista, unë jo Miraklive të statistika më përgjësik, kështu të matematikës, po në këtë rast me lej që është te për punë e madhe, edhe një me dush më konë Mirakli i basketit për me bo, në më thonë, një punë të tilë. Kështu që besoj që do të përdorën pejneve që shikojnë basketbol gjithsesi, po edhe analistëve që analizojnë lojtë e basketbol, komentatorëve të sportit, shumë ma letë është kur i kemi analizat e... Shëqyrë zotit si dulë visarit, po dhe ashtu në të kalumën më kanë akuzu për qëto statistika, po jënë dana... Po në të kanë i statistikë, si vjetë kjo plus minus u bo statistikë kryesore në Amerikë, një lojtarë gjatë kohës në lojë, sa shkon në ekipi vetë, po gjithmon ka qenë. Ekipë për shambull një Luka që ti menon lojtari ma i mirë, dhe ajder me plus 6 të shkon Lively atje me plus 22, që gjatë kohë sa ka qenë a në loj 22 pi ka qenë diverenca. Pikresht. Dhe me thonë, ka disa statistika që s'na shkon menja neve, po... Po janë shumë tregusi i rëndësishëm për trenerat. Besim, FBK i ka dhana statistikore të ndeshjeve dhe aktualisht një kumulativ dhe përpunimi dhanave po bëhet nga Eurobasket.com-i. Por ajë nuk është shumë i sakt, drejten me tonë, po flasë për Superligën e Kosovës. Ta shkure pamin, bisedum, visari e tha, shvendi e tha, ti shka përmërëm, pëse na duhet një veke? Agan, unë e sa kam qenë pjesë rekomentimit, e kom pasi referenca dhe website-in që përmendi visari, basketballreference.com, është një ndihmës shumë e madhe që është përmendi dhe shpendi, se do mos për punën e komentatorit, për punën e analistave, dhe më thonë që e në studio, dhe ajo që bëtë në Amerikë që gjithë detaj në bisedume dhe para emisionit që është për dje ka qenë Bostoni në këtë edicion 12.0 të djeleve, tek unë ma shumë ka reflektu si një loj bestytnije, mirë po atje është shumë e dashtun edhe një detaj shumë i vogël. Unë i thash që s'ka të bëjmë e bestytni, po është fakt. Qërë, Dallasi dileve ka u po kur është lujtë në tre për shamë, ose nënt me të këtuit, edhe unë për që ato dje me noha që masisësht nënt e gjysë është mirë, po edhe një nuk pak. Ka detaje, jashtë zakonisht të mëdhaja në NBA atje, mi po një gjithë tjil, nuk e kemi pas asë njëherë në basketbolin Kosovar, ne me visarin jemi zbashku në grupë që 7 vite, atje dhe kemi bisedu ko pasku edhe në grupë edhe live sarimi takuar, dhe kjo puna që kë
e ka filluar dhe po shpresoj shumë që do të vazhdojmë tutje me më shumë dhëna të mbushura, jo vetëm me Kosovën se si kombëtare dhe lojtë e saj, po edhe si ligë në përgjithësi, nga se ne më shumë kemi lojtë Superligës se sa të Kosovës se si shtetë në arenën. Po, po visarja ka nisë, po më duket prej matë voglës, ato po. Që është ma e thjesht, mënyrë që me pa ku janë nështë edhe mangësit. Visar, cilat janë mangësit?